kam thënë në kaluan, po edhe them edhe sot që vendimi i Bankës Qendrore ka qenë vendimi i qelluar, po në rrethana dhe në kushte qoftë politike, qoftë strategjike, mjaft të gabuara. Dhe në këtë drejtim, sot Kosova e paguën një kosto shumë të madhe të mungesës së një dialogu të mirëfillt, qoftë në aspektin intern, qoftë me faktorin ndërkombëtar, në veçanti me shtetet evropiane dhe me shtetet bashkuara të Amerikës. U pru një vendim apo një rregullore në kohën kur Kosova ishte në sankcion apo në masa të bashkimit evropian, u vendosë një rregullore në kohën kur ishim në procesin e dialogut me Serbinë, pru një vendimi tillë kur pritej antarësimi i Kosovës apo aplikimi për antarësim në Këshillin e Evropës, u pritke forcimi partneritetit për paqe me NATO dhe të bëhet një vendimi tillë apo të bëhet një rregullore e tillë është dhurata më e madhe që ka mund t'ia bëj dikush Serbisë dhe diplomacisë serbe. Në këtë drejtim definitivisht Kosova do të jetë dëmtuar në forma të ndryshme derisa kërkoj eliminimi i sankcioneve për balë Kosovës, bjet një vendim që e betonon, do thotë këtë qëndrim të bashkimit e Europian dhe me siguri të sankcione do t'jenë elmetutje në fuqi dhe do t'ketë masat të tjera, dhe ajo që e kam paralemru që do t'jetë efektim negativ i një regulorit të tilë, të pa koordinuar, të pa matur, shumë më tepër si produkt i një protagonizmi dhe i një serviliteti për balë politikës, është që do të përshpejtohet procesi i krimit të asociacionit dhe vetë fakti që sot teme e dinarit nuk është problem bilateral mes Kosovës dhe Serbis, po është çështje politike e bartur në Bruxell dhe presionin ndërkombëtar është mbi Kosovën, besoj që është dëmi më i madh që ka mund të bëhet Kosovës në këtë kohë. Kam ndrohë që e tëra kjo është aktualizu si një tematik apo një tem për të aktualizuar dhe për të mbuluar dështimet viteve të funit, qoftë në aspektin ekonomik, qoftë në aspektin politik, qoftë në aspektin geostrategjik, qoftë në aspektin shëndetësor, qoftë në aspektin ekonomik, dhe të aktualizon tema të cilat e vërtet e tregojnë që sot termi institucioni panvarë në Kosovë është inexistent, dhe kjo që e ka bë Banka Qendrore përmes kësaj rregullore të pa koordinuar qoftë me faktorin vendor, qoftë me partnerë ndërkombëtar, besoj është më e keqja që ka mund të bëhet Kosovës në vitin 2024. Besoj që është koha kur dikur duhet të jap llogari dhënje për këtë veprim, sepse të thirret mbledhja e Këshillit të Sigurimit të aktualizohet Kosova në të gjitha porët ndërkombëtar dhe të jetë temë e sulmit edhe nga shtetet mike që kanë kontribuar më shumë në mbrojtje të popullatës Kosovë në vitet 90-99 dhe në shpallin pavarësisë dhe krimin e Republikës të Kosovës është diçka që mund të bëjë vetëm Kosova. Prandaj, besoj kjo është dhurata më e madhe që ka bërë Serbisë që ta përdor këtë pretekst për të arritur objektivat e veta, ta njëllosë Kosovën dhe imazhin e saj kudo në botë, të jetë vërtet partner dhe me denjë me armiqtë e Kosovës në veçanti me Kinën, me Rusinë dhe vende tjera. Prandaj, vërtet duhet dikush të jap llogari, sepse Kosovës ju ka bën një dëm aq i madh, jo vetëm në aspektin ekonomik, jo vetëm në aspektin politik, po edhe geostrategjik dhe psikologjik, që definitivisht duhet dikush të jap përgjegjësi në veçanti nga Banka Qendrore, duke filluar nga guvernatori dhe në veçanti bordi i Bankës Qendrore, që ka lejuar një eksperiment të tillë, mjaft të dëmshëm, jo vetëm në aspektin kohor aktual, po me pasoja negative dhe në të ardhmen. Vetë fakti që kemi qenë në procese politike, kemi qenë në masa të Bashkimit Evropian, besoj që një vendim tillë është dashur të debatohet me faktorin ndërkombëtar, të pritet skadimi i licencës komercionale bankës dhe fuqizimi apo shtrirja e tërësishme e në LBS, qoftë në Serbi, qoftë në Kosovë. Prandaj është dashur shumë më tepër të pritet të kaloj 31 janari dhe atëherë të mendohet, mi po të ndodhë diçka e tillë vetëm 4 ditë para se të skadoj licenca e komercionale a bankës, vërtet është një papjekuri, është një pamaturi. Kjo është kostoja që Kosova po e paguën për mes politizimit të borde dhe vendoses në pozitat të njerëzve që kanë shumë më tepër afinitet politik dhe servilitet politik, që sa personal dhe pro shtet dhe pro qytetarë Kosovës. Besoj që një gjë e tillë ka pas mundësi të prolongohet, sepse besoj që pajtohemi, Kosova ka shumë më tepër probleme të cilat kërkujnë
zgjidhje dhe azhuritet sesa të aktualizohet një çështje që ka qenë pothuajse e zgjidhur përmes skadimit të licencës së Komercial Bankës. Ajo që ka na brengos më tepër duhet jetë kush Kosova në aspektin e imazhit, qoftë politik, qoftë ekonomik, qoftë geostrategjik. Vetë fakti që me një veprim të tillë të pamatur nga guvernatori dhe banka qendrore me presion qeveritar, Kosova ka qenë subjekt i mbledhjes së Këshillit të Sigurimit, ku edhe vendet më mike e kanë çurtu apo e kanë fajsu Kosovën për këtë veprim, është e para. Në rend të dytë, në kohën kur masat e Bashkimit Evropian është dashur të takojnë të kaluarës, ato do të jenë më rigoroze dhe do zgjatë më tepër, që është një dëm ekonomik, do të jetë preteksti për dinarin një presion në politikë bërësit kosovar nga faktorin ndërkombëtar që ta përshpejtoj procesin e krimit të asociacionit, politizimi dinar dhe futja në agjendën evropiane është një dëm që vërtet Kosovën do ta dëmtoj, sepse Kosova nuk ka fuqi diplomatike, as politike, as ekonomike ta parandaloj këtë kampanjë dhe këtë propagandë të Serbisë, dhe në këtë drejtim besoj që pajtohemi, Kosova e ka bën një autogol aq të rrezikshme që ka mund të jetë një penalti në favor të ardhmërisë së Kosovës dhe qytetarëve të Kosovës.